Ata nuk janë rasti I parë që njihen teksa projekte të ndryshme I bëjnë bashk. Elias Mazlum dhe Armida Alikaj do të takoheshin për herë të parë në Afrikë për të shëtitur në disa vende e ku do të kuptonin që e donin njëri tjetrin. Madje kuptuan që ishin aq të dashuruar, sa edhe dasmën e tyre e bën në Mozambik. Ne e organizuam dasmën tonë brenda 24 orësh. Zoti na dha mundësinë për të shijuar disa pamje speciale, që ishte e pamundur të planifikoheshin. Një hënë e plot në të njëjtën kohë me perëndimin e diellit dhe delfini duke kërcyer para varkës son. Një dashuri kaq e fortë, por edhe me plot sakrifica për to dhe familjarët e tyre. Çifti shqiptaro-libanez rrëfejnë për herë të parë historinë e dashurisë dhe si është dashur që familjet të njihen në kufi për shkak të mungesës së vizave. Mazlum duket kaq I lidhur me vendin ton. Ai dhe bashkëshortja e tij organizuan një aktivitet patriotik në Accra, Ghana në Afrikë për 100-vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Madje në mënyrë simbolike firmosën edhe deklaratën e pavarësisë. Vitet kalojnë kaq shpejt, e sot ata gëzojnë frutet e dashurisë së tyre. Së bashku me dy vajzat, kanë vendosur që të jetojnë në Shqipëri, duke qenë aktiv në jetën sociale dhe ekonomike. Ku e kupton një zonjë shqiptare, edhe insertin pa e ndiqte me vëmendje, a ishte siç duhet apo jo, meraklia për çdo gjë, besoj që ishte një insert I kuruar mirë. Ju falenderoj, shumë bukur ishte. Nuk ka buzësha jote nuk ndashe. Pyetja ime është, je I sigurt që nuk je 100% shqiptar? Nuk. Se të pash veshur kurqezi, të pash me ato festat fantastike, ndoshta ke ridur gabimisht, andej ke ardhur te nga Shqipëria, pastaj historia duket shumë fantastike. Po, a mund ta di si u bët bashkë në Afrikë një herë? Rastësia është që u gjendëm në Afrikë të dy me punë, unë punoja në një bankë dhe Elia punon në një kompani tjetër, miqësi të përbashkëta, takime të përbashkëta, diçka, një historia shumë si përqeshur, e tregojmë ngjarje reale në fakt, por ndodhi që ne u gjendëm bashkë pas një farë periudhe dhe unë për t'i bërë presionin shqiptar Elias. Tani se nuk fitohen zemrat kalkolarit, të lutem se tani do mbaj shqiptare, nuk janë proteje. Ç'i bëre, janë zgjidhje jetën e? Ai thash që duhet vish në Shqipëri të më kërkosh dorë. Shudë. Më fal, ti mendove se me disa takime në Afrikë e bëre për vete? Jo ke njëta tradicion libane. Tradita. Jemi njësoj, do më thënë këto. Nuk është se largohemi shumë, po thuaj se jemi njësoj. A mund ta di që të bëri për vete, e mban mend si tani? Ka një detaj që të marrosi? Po, unë bo surpriz. Me ta, edhe ikun pushim për Tiranë, Armida nga Ganë, edhe unë tregoj do një vizë për vjen në Shqipëri, nuk gjetë ambasada Shqipërinë në Ganë, erdi me surprizën në Kosovë, edhe morën telefon nga Prizren. Ku je? Jam në Vlora me familjen pushim. Hajde në Prizren për pi një kafe me mamë. Dhe të kërkoj dorë. Dhe këtu bë se bebi pastaj takimit të familje. Por para se të shkojmë këtu, më thuaj pak. Çfarë të pëlqeu te unë? Bravo. Faleminderit. A kishte menuar në jetëve që nuk do kishte një çik nga Libani, por një çik shqiptare. Jam kurioz sa kishe dëgjuar ti për Shqipërinë, për vendin tonë apo zero informacion? Plus minus zero informacion. Mos u shqetëso se edhe ne për Libanin plus minus zero jemi. Jo, deri tani njerëz më nga Libia, jo Libani, Beirut. Ke të drejtë. Jo, Armida nga kur bën një si shok përpara, unë kuptoj ishte zonja ëndrën time, edhe do jetoj gjithë jeta bashkë, nga fillimi.
Ti the, ky po e merr shumë lehtë, vinjet kaloj disa teste, E, çfarë pra, teste e. kaloj ky njerë, se nuk japim ne, ti je një mix mes Kuksit, mos gaboj, Dhe Vlorës. dhe Vlorës. Urdhro, dy ekstreme tha, krenaria, gjoksi grop, nuk e di do me thënë. Nuk di në cilën anë të peshoj. Bashkimi dhe takimi pasaj familjarëve është shumë fantastik, se më duket ka pas probleme me vizën Armida, si ishte historia, se shumë interesante. Historia, Elia vjen në Prizren, sepse nuk arriti të nxirrte vizën për në Shqipëri. Në fakt, më falë, të kërkoj ndjes, para se të shkojmë të ky momenti, ti the mbeti një takim thjesht rastësor, apo edhe kur erdhe këtu të mbeti mendja te ky shejtani, the se kur ta kisha në Shqipëri. Ku filluan ato grinca që ti të kuptoje Ermal, kisha nevojë për të. Sa vite kanë kaluar. Sa vite kanë kaluar. Semi ne këto për këto punë tha, të tregojnë dashurit çka tona në ekran. E pra, tani ne qëndruam bashkë, punonim bashkë, shoqëroheshim në Ghana, në një shtet të Afrikës, dhe ka qenë një moment kur ne vërtet e ndjem që jemi gati të jetojmë së bashku, bashkëjetesa jonë filloi që atje. Okej. Pra, duke vazhduar raportet e punës ju afruan më shumë. Patjetër. Edhe pastaj ne u zhvendosëm në shtetet të tjera me punë të tjera, dhe aty vendosëm që duhet jemi gati për të bërë hapa më serioz. Dhe ai ishte momenti kur Elia erdhi në Shqipëri dhe ne tentuam që të shkojmë në Liban, por patëm surpriza. Ka qenë një aventurë. Po shqyqyr që kemi pasur se sot kemi kujtime për qeshur plot. Ajo fytyra jote nuk më pëlqeu. Çfarë ndodhi? Familjarët e tu donin të shkoni bashkë me ty në Liban? Historia është pak e dhimbshme. Unë zakonisht nuk para shumë e tregoj. Unë mora mamin, dajen dhe tezen, 3 përfaqësues nga fisi im i madh, dhe thash do ikim në Liban. Ka qenë viti kur ne dëshironim që edhe të kishim një ceremoni martese. Për çfarë viti flasim? Flasim për vitet 2014, ishte 28 dhjetor. Ne erdhëm me pushime nga Mozambiku dhe thamë në këto 2 javë do martohemi. Dhe Elia vajti në Liban të përgatiste dasmën, unë mora fisin për ta çuar në Liban. Udhëtimi ishte me avion nga Greqia. Nga Greqia do mbërrinin pastaj në Beirut, por në aeroport, pas kontrollit standard, një person që ndodhet, është ai momenti kur je tek dalja që të hypësh në autobus të çojë avioni brenda, ajo ishte shqiptare. Dhe na pa duke folur shqip, tha jeni shqiptar, po ku po shkoni ju në Beirut? Po i tham ne. Ka qenë periudhë nxehtë ajo koha me sirine e të tjerë, dhe si duket ajo ndezi një sinjal të gabuar. Dhe na bë një paçavure dhe nuk na lanë me shku. Po. Di unë se të shkruajton për neve. Edhe policia në Liban me morë për... Policia në Liban mori këtë. Je sigur që mes Vlorës dhe Kuksit nuk shkuat me granata e me armë. Që ta merë, ta të sigurohesh se që unë ta marrë të burrin ashtu siç duhet, jo, Jo, unë kisha vajt dhe herë të tjera. Bëj shaka. Por ndodhin këto gjëra. Domethënë ndodhin këto gjëra, por mami me tezen, me dajen thanë se ai Beiruti të mërshme, në Libani. Dhe sot kësa ditë e ka një sa mirë që shkum, tha, të shkojmë në Turqi, ta takojmë Turqi dhe u takojmë në një zonë neutrale. Po nuk më ndodh dasmën, se nuk vajtëm. As e i sërdi dot, se dhe atje në shtetin i vetë i thanë, kë po sillet i këtu? Qanë kjo një turm shqiptare që po vituar. Mund të themi publikisht, jeni dy të çmendur, se vetëm ju mund të... Me bilet ishim... Zemra është zemër, nuk komandohet. Jo, mengoj vetëm një fëmijë kolombian me nën familje. Ato i them pasaporta e gocave tona, Liban, Albania... Atë që e lidhje ta. Dhe i kolumbiana. Ma të edhe njërës që përnashojnë, ore, jeni të reziu, janë të vërteta 2, ore, ju betohem. Janë të vërteta, kanë 2 goca yje, po ja. Ti pastaj shkove në Kosovë, si ishte momenti ardhjes tënde? Jo, kjo Kosovë për... Familjarët? Ishte për të kërkuar dorën. Po, ma Orbi kemi kështu historinë. Atëherë, familjarët e tu vinë në Kosovë, se nuk i do të në Shqipëri? Jo, kur erdhin në Kosovë, para sa bo martesa. Po, të kërkoj dorën. Po, të kërkoj dorën, para martesa 2 vit për para. Po pëse nuk erdhe në Shqipëri, nuk lejoshin, apo thjesht për lehtësi? Procedure gjatë për momentin, e 2 javë pushime merrnim që vinim në shtëpitona. Edhe erdhi takoj Vjera, nana, në kufin, morin, edhe unë pyti për dorë Armidas, me ta, ka problem, vendos vetë goca ime, vetëm
si do martoj, do vinë këtu në Shqipëri. Unë kam normal për goca ime edhe... Tani, ne kemi një zakon, na fal Vlaçko, po bëjmë 100 filtra para se të japim një gocë tonën. Ju andej çfarë filtrat kishit për gocën tonë. Ç'të thanë ata familjarët, mendohu mirë, do na marrësh nuse Shqipëri, me siguri as ata se din ku bie Shqipëria. Edhe çuni vetëm. Çuni vetëm mbi të gjitha. Shkona e merr një shqiptare. Me 4 motra edhe... Jo, motra vogël. Më thuaj të vërtetën, të thanë do njëra u çmend e vllai, shkon gjen nuse në Shqipëri. Jo, pse ne pak... Njëshu se vinin dhe motrat na vizitonin. Vetëm motra vogël, pi një kafe një ditë me Armida me ta, e vërtet gjithë Shqipëri mafja? Lexonte në internet. Ore ti. Po kështu shkruan te interneti, s'kishte fare. Ka faj. Në fakt, edhe ne siç kemi perceptimet për Libanin, që gjithmonë situata është e tensionuar edhe... Ashtu është. Dasma pastaj u bë shpejt e shpejt, u organizua në mënyrë shumë të shpejtë? Jo, pse... Fotot që e pam në insert? Po, njëherë... Me falë Armida, po më se si tregon ai, kështu që... Edhe unë. Se ka një të treguar, do me thënë, nuk e di, duhet ishte personazh televiziv. Madje nuk e korrektoj fare. Tënde, sezonin tjetër, njërë në studio, njërë në javë. Si ndimus po. Stuela, e morëm! Ne pregatit 2 herë për bodasmë. Një herë në Liban, një herë në Shqipëri. Të shtuan të dyja? Të dyja. Mas kjo përgatitje, ikon Mozambik, dhe shumë lodhër, sa filloj puna, edhe erdhe një uragan, e për 20 ditë s'ka drita ujë. Më falë, keni shkuar në një kisha xhami se ju pas ka ndjekur gjithë të këshia të botës. Kush, a jeni kënu në do një vënd? Na bën më të fortë. Luft e uragani atje. Jo, ideja pastaj kur maroj kjo problemet, e gjetë një dasma mrekullueshme, edhe kjo planet e Zotit, ne nuk po asnjë plan me mirësi planet e Zotit. Pse maroj kjo 20 dita pa drita uj, shumë u lodhën ne, edhe një ditë ta Armida, hajde do martoj nesër, pas nesër. Në fakt, kur këthy e stres, çështja e dasmës, sa që the amal ta ishim qafer, në kuptimin simbolik, që u bëjt një kalvar i gjatë i dasmës uaj? Po. U bo, histori. Edhe kur e tregojmë kështu shpejt e shpejt, po Eli e organizoi, tha, jemi tu martu, tha. Se po e them dhe me dialekt. Jo, ka lezet. Edhe tha, nesër. Si thu nesër, ishte ditë Pashkësh. Para Pashka, java të Pashka. Po ishin, po vinte Pashka. Ju jeni të besimit të krishterë? Po. Dhe... Tregoje. Armida! Unë flasë si kur jam... Jepi fol tani. Jo, more motra në telefon, do vi për dasma? Ku? Nesër. Futën avion. Fola me vllai Armida, me ta... Do pregatit 2-3 ditë, jo, 2-3 ditë. Kam një shënim tu për vllajin e Armidës, që bëri një test për të parë si është dhëndri, pastaj më thonë që është martuar dhe ai me një libaneze, vërtet është apo? Erdi për të na parë ne, për testuar, erdi me mision nga mami, që shko shivici këtë djalin, se do motra support. Është me i vogël zonë, po. Edhe erdi atje kur e shoqën time tailandeze, tash në shtëpinë tonë kemi një arab, edhe një kinez, është ai u mori shkodran, pak presonte. Mami im është rato, s'kam kushtë, jam rato. Mami do të aman bëni që doni vetëm mua, mos të përzini. Pastaj ardha e gocave, bekimi, sa ka ndryshuar jeta juaj ti me një punë shumë të mirë, menaxher në Shqipëri, në pozicione të rëndësishme, si ka qenë Shqipëria në syrin tënd tani që jeton vetë? Është bërë një vend i dytë zyrtarisht? Po, unë pëlqen shumë Shqipëria. Edhe gjithkohën ta, Europa pas stres e Europat. Jetoj mirë, hangër mirë, njerëz shumë të mirë, shumë mirë pritur, edhe ne në gjak si libanez, kjo Cilat janë disa gjëra që ke ndjerë që i kemi njësoj, se ne njohim shumë pak kulturën tuaj, por ti që ka ardhur këtu, ka disa gjëra që mendon normali janë pothuajse njësoj? Para familja shumë shtrenjtë, si familja... Familja është në vendin e parë, edhe atje edhe këto. Jemi qeflinje dyta, vdesin për aheng? Njësoj janë? Njësoj? Okej. Deti, njeta det, edhe... Mesdeun. Edhe në malit njeta gjo, edhe humore. Batutat. Edhe ajo ironia që përdorim ne. Edhe
unë jetoj si në vendin tim, s'ka edhe motrën time edri shumë shpesh. Tani është aksesi më i lehtë Armida, vin tani, gjërat janë qetësuar nga familjarët e ti këtu, apo është akoma situata pak e vështirë për të shkuar dhe për të ardhur? Ishte qetë. Tani është okej, çdo gjë është okej? Është mësuar Libani, që të ketë probleme dhe ta kalojnë. Unë sa herë që ndodh diçka në Liban, alarmohem, ju them atyre, hajdeni këtu, mos rrini. Dhe ato janë kështu, okej, do ta mendojmë. Them Elias, si mendoni ju kështu, janë shumë të qetë. Jo, nuk ndodhin aq shumë zhurma, domethënë kudo. Ndjen diku shpërthimi i fundit që tani bëhet viti, sigurisht që la dëm edhe pasoja dhe trauma psikologjike, po janë një popull që unë besoj si fenika, si që ringrihet çdo herë nga hiri. Dhe janë të ri, familja Eliasit janë të ri në mosh dhe i përballojnë base gjërat më kollaj, do të thoya, me energjinë që të jep mosha. Tani, një çift që keni jetuar e punuar në shumë edhe të ndryshme, tani keni zgjedhur Shqipërinë për të qëndruar. Pse kjo vendimarrje për të rritur gocat në Shqipëri? Mami im nuk është. Edhe ne do kjo eksperiencë gocat me gjysha. Kjo vendime para. Edhe pastaj ne punon në sektori zhvillimi. Edhe ka shumë oportunitet, edhe ka shumë punë përbo për njerëz këtu për ndihmojnë nga zona rurale. Sepse shqiptarët duan të ikin dhe ju jeni një çift që doni të qëndroni në Shqipëri, me sa kuptoj. Po, edhe do punojnë me rini për ndryshoj mendja, mos ik jashtë, ke shumë mundësi këtu në Shqipëri. Edhe ne punon projekte para, edhe tani vazhdojnë nga 4 vjetë. Në projekte të ndryshme? Pun leshi, edhe njerës qesh. Mirë e keti, ashtë pritim ke fajti. Jo, vërtet... Ore thashu që kjo është më shqiptarë se shqiptarët, jo thoni ju. Jo, vërtet sakt pun leshi, pse Shqipëri ka një pasuri shumë madhe nga si burim lesh, nuk është përdor fare, vetëm 10% nga lesh shqiptar përdor. Edhe ne i pa një mundësi për zhvilloj ekonomik, pse si bo proces kjo lesh, ka një vlerë minimum 50 milion euro. Edhe zhuna... Leshi deles, artizanati i dikurshëm në Shqipëri. Se njësit mos e morën punë leshi që sjetohet në Shqipëri. Ore, po flasim për lesh. Jemi në punët artizanale, delja, se mos e morët, nga ofendoj ki punë leshi Shqipëri, jo. Lesh, që të kuptojmë, i të askarojmë. Punë leshi, punë flori. Bëjmë të se arojmë sa gjëra, se njerëzit thonë që ka shumë fani, edhe thotë pun leshi. Ore, lesh për të tërë, tha se është një industri më vete, që nëse investohet në fakt, sjellë goxha të ardhura për gjithë shtetin shqiptar. Ti e mendon pas here në mesin, në atë më të ndjeshme, lidhja me gocat, largimin nga Shqipëria, apo edhe ti mendon që bashkë mund të ndryshojmë edhe këtu këtë klimë? Unë mendoj që njerëzit është mirë të lëvizin, të mbledhin informacione nga kulturat në vendeve të ndryshme. Shumë pak kam pas eksperiencë të mbledh nga kulturat e vendeve perëndimore dhe të zhvilluara, por tashmë aksesi në Shqipëri është shumë i prekshëm. Më shumë në ato shtetet të cilat kanë ato vlerat e veta të çmuara që po nuk janë aq të zhvilluar siç janë vendet e Afrikës. Unë mendoj që njeriu duhet lëviz. Sa i ris, mbase në shkollë akoma të bësh eksperjenca. Por nëse sot do më thoni shko, hajde shkojmë në Suedin, Kanada, këto vendet Zeland 3 e tjerë, nuk do ishte për mua një proces i thjesht. Do pakëtojmë, do shkojmë, do fillojmë nga fillimi, të shohim çfarë sjellja ishte vendi atje. Nuk është ajo dëshira që bobo duhet të shpëtojmë, ose kjo frika, nuk kam frikë të qëndroj në Shqipëri, edhe të besoj. Edhe të besoj që ky vend po bën progres dhe do vazhdoj, do i bëj më hapa të shpejta, avashtë, etj. Jemi të hapur, nuk... Mua më pëlqen që takoj miqtë e mi, kam qëndruar shumë vite larg, më pëlqen që fëmijët e mi rriten me kushurinë e vet. Ëndër e kam pas fëmijë që ta kisha gjyshe në shtëpi, pa ajo s'rritet te ne, don të me ne te djali i vet. To gjëra i realizoj, domethënë kjo është thelbi i familjes. Të tjerat pastaj janë Shqipëria është e bukur, shumë e bukur. Dhe unë përdor kjo avantazh për mua, unë jam jabanxhi me 100 ha.
Ja kështu vjen shtëpi, më kështu shprehje. Ama më gjetën. Ku i mëson? Po flet me njerëzit. Ku i mëson gjithë të shprehje? Komunikim. Asnjëherë nuk more asnjë Është e vështirë shqipja se shumë thonë që keni një nga gjuhët më të vështira për të mësuar, flas për të huajt. Për mua, shumë lezetshme. Mësoj me një... Të shtarat i mësove të parat, që direkt, ofendime to? Jo. Jo. Unë filloj mërvesh shqip nga Afrikë. Okej. Se ka sa kolegë shqiptar edhe shqiptar nga Kosovo, punon me në... Që jetojnë në Afrikë. Edhe jetoni me punonin bashkë, që Eli fliste. Herti para dytë, kur flat shqiptar bashkë, unë ta ke luft tani. Pastaj... Kemi që kështu ne. Që nuk kem suti me u zënë tavolin kush e pagun faturën, ta pagujën apo ti? Ke njeta gjo, E edhe njeta? në Liban. Vërtet edhe ati e zini? Edhe me ta, jo bo si shqiptar ti, jo bo si Liban. Ani më thuaj ca gjëra që ke mendu dhe mendoj që janë tipike shqiptare. Si të duket kjo ideja që të gjithë jenë drejtora, shefa, nuk e di ata thonë të bëjmë edhe unë menaxher, gjithë du me o pasuru direkt. Si e ke pak të klimën, duke që se herë pas here punon me të rinjë jo vetëm? Ideja, mos haroj, Shqipëri vjen nga 50 vite komunizme. Edhe do pak koha, pse kjo koha për... Kulturën e punës, për të gjithë Kulturat të e frimën. puna edhe si bë punëtor. Pse të një moment, gjithë shqiptar bë biznesmenët. 90-2000. Ose gjithë duam të jemi bosat ashe, s'ka, me lekë gjithë. Edhe pastaj shumë falimentuar nga kjo proces, pse do drejtim, Do çdo gjë ma kurin e vetë, e kurin e vetë. Edhe për andaj ka njerëz e pa prindri bo shumë lek nga kjo koha edhe unë do bo një ta gjo. Do pak koha, unë ka shumë besim, Shqipëri do bo nga si Zvicër shumë shpet. Edhe ti e beson të që, në? Ba, kam filluar shumë vetë ata besoj që Shqipëria do bëhet një Zvicër. Po kjo është gjë e mirë, ta besosh, se po e besove do e arrish. Mendoj mirë. Mendojmë për mirë. Ka një ushqim që e qanë armida që është tipike shqiptare, ndoshta me skorqës apo kuksit, ka diçka që të pëlqen shumë? Që me zi pre ta gatua i thua, qa nuse kam, unë lumë qa unë për nusën që kam. Tavodeu. Kë? Tavodeu. Tavdheu, po së shfarë, as nga kuksi, as nga vlora. As nga vlora, as nga kuksi, se më tha, metat e korqa unë, po, tavdheu të pëlqen? Pëlqen, byrek pa tjetër. Flia të pëlqen? Flia me Nutella. E ha me Nutella, ose me mjalë. Fli me Nutella, në lutëm, shtojni në menu në ushqimeve mix to mix. E di të kukës e dini, a japin dhe Nutella. Më ka nisur ta këngë shumë të bukura, nuk e di se çfarë historie, zëmra apo kujtime shfshehin, por ishin shumë interesante, jam i bindur që do të pëlqejnë edhe ju. Dëgjojmë pak këngën e parë të këtij çifti të çmendur. Më lejoni ti quaj kështu. Kënga e parë është kjo. Për dashurinë, për martesën. Malaika... Toni që është dhe këngë e dasmë suaj, apo? Jo, fjala Malaika nga Swahili, nga Kenya, Tanzania. Edhe nëse nga trosh, asnjë shqiptar nuk i nje këto vënde, jemi në rregull. Kemi takuar shumë shqiptar në Afrikë. Vërtet? Po. Në lokalet që kishte ekspres. Vërtet? Gje vetëm shqiptarët. E të mërshme, po. Ka qenë shumë e çuditshme. Kjo Swahili mix arabisht me afrikan, edhe Malaika si angels. Edhe këntar këndoj You Are My Angel. Pra është dedikim që ti i bën nusës shqiptare, apo? Të lodhi shumë për puthjen e parë, se gjithmonë kemi merak për puthjen e parë. E lodhe? Një rrugë gjarë. Rrugë kurbet. Se qa kujtove ti se bambame, me pëlqen edhe pikë, po të tutëm shumë. Ta ma që ardhje bëri se me ndonë shumë kë. Ka bërë mirë, Ka lezet. Pra, kënga e parë është një këngë dashurie, dedikim fantastike që lidh me dashurie. Edhe nga koha kur takojnë shpesh, Armida në Ghana edhe kjo filloj dhe gjoj muzika, pse Armida për para në Sierra Leone, erdhe nga Sierra Leone për Ghana, edhe nga këngat e para ju mësojnë. Që kanë pasur në lidhje me raportin tuaj. Shkojmë pak tek e dyta, e dëgjojmë pak regjia. Ne me Ejlën dhe Luisin, ose i kemi vota kalamajt e mi që kur e kisha bebe,
i këndoja këtë këngën, se Ninulla, thosha, okej, 1, 2... Sa fantastike. Edhe Ninulla tona nuk është si i dim shumë bukur, edhe e kemi këngën e familjes. Kur udhtojmë makinë, këndojmë Elën. Dhe gocat që kanë rriten me një shije fantastike muzikore. Po, ai teksti është i këndshëm, do të thënë babi dhe mami do kujdesen për ty, është Ninullë, është Ninullë e këndshme. Po, fantastike. Shkojmë pak te kënga e tretë, janë kaq të mirë këta apo bëjnë në ekran, nuk e di. Kënga e tretë është kjo. Kjo këngë, Goca Madhe, dëgjoj një herë edhe bo fiksim me kjo këngë. Bo rrugë për kuksi, vajte ardhe. Vetëm me këtë këngë? O, zot, që nga këtyre në një mangë, vazhdon akoma e ka qëtë? Po, fantastike. e kemi surprizë për të ndaj. Bala Wala Ki, apo? Bala Wala Shi. Bala Wala Shi. Cëja dhe hele gjohet shë, kur bashkojt? Pa asë një gjohë. Ju dua pa asë një gjohë. Një këntar, një muzikant libanez, jazz, edhe bo jazz oriental, vendimore? Oriental? Oriental, jenë në regull, e kalove testin. Edhe kryoj kjo tipi jazz, edhe ne pëlqen shumë. Ju pëlqen edhe muzika jazz. Pastaj te e pesta u surprizova, sepse është një këngë dashurie, një këngëtare jashtëzakonshme, po me sa duket edhe për ta. E dëgjojmë pak? S'ka fjalë për të thënë, kjo është kënga që u rrita, edhe kur Elia kërkonte në YouTube të më bënte përshtypje që kishte mësuar në një këngë shqip. Dëgjonte gjithmonë. Dhe kishte gjetur vajzën, po s'dinte ta këndonte, se kapte dot. Pastaj përfundoi te Gena, kishte atë më mirë me ty dhe fukara dhe këndonte tërë ditën atë këngën. Ma këndonte dhe spoilerë dhe se. Lutem, a mund ta këndosh tani? Po. Të lutem. Të lutem se ka dhe të bukur. Ky është momenti epik i faqes. Faleminderit që ma tregove. Kishte gjetur në YouTube këtë këngën, pa ajo ishte live, dhe ky kishte mësuar gjitha fjalët. Dhe ma këndonte mua dhe unë e dëgjoj dhe në fund fare bën hajde Thoma, i thash ishte në skallat, s'ka lidhje me këngën. Duart lart ju nga fundi. Nuk del i gjallë nga... Po, bravo! Nuk del i gjallë nga emisioni, po nuk e këndove. Tani më vjen keq, atë që ta bën gruaja tha, s'ta bën askush. A mund ta dëgjojmë pak në interpretimin tënd? E mban mend mirë apo jo? Vetëm refreni, jo. Po vetëm refreni. Zonja dhe zotrin, Gena versioni libanez. Do t'ja nis Genës, ta di se e kam shok, Gena të përshëndesim, urdhro versioni libanez. Hajde. Me mirë me ty dhe fukara, se saba ty i pasur. Do një Napoleon, do një këtu shqiptare, di në një këngë tjetër që e ke gati refren që e ngacmon do njerë dhe arbitën kur bëhet me nerva? Alo. E di, s'ka. Mi stres, nuk e di do me thënë, alo telefoni, jo? Apo alo ambulanca. Ty të dëgjoj. Gjoja. Edhe panorama. Laga me shampanjë. Lëre, po solma dhe ti. E të lutem se nga jazzi oriental, nga Luis i shkove të shampanja. Jo, ne tani punojnë me një këntar shumë e mirë nga Kuksi, Hersi Matmuja. Pa tjetër, e përshëndesim fort Hersit, Përshëndetje Hersi. Të ti Hersi që ti këndon shampanje, nuk ta hap me telefonin. Jo, nuk ta hap me telefonin. Hersi, mos ja hap telefonin. Jo, ke muzika dhe art ka shi e ndryshe. Beshaka. Jo, Hersi si motra, edhe si kesha familje? Mi kesha familje. Mi kesha familje. Tani kjo të lagi me shampanjë, pa lëri këto të përqe vërtet si kënga, po? Jo, bo shaka. Unë falenderoj me zëmër që ishit në program. Faleminderit ju. Do doja shumë që energjin tuaj ta transmetonit në Tiranë, se në këto ditë të vështira kemi shumë nevojë për buzëqeshje, për energji edhe për dashurit e sinqerta. Shumë faleminderit. Me shëndet edhe ju shkoshin punët sa më mbar. Shumë faleminderit. Kemi qeshur, lam pak nam, po s'ka gjë. Kjo është e buka që jeta të vi me shumë të qeshura. Ne do të bëjmë ca foto, do të këndojmë pak natë, do bëjmë pak Genën prapë, këto do i kemi ekskluzive për vete. Publicitet, rikthehemi pas pak në ABC e Paziles, ne do të bëjmë foto. Publicitet.